Ngrohja globale shkenc starët në alarm po shkrihje në akujt në Antraktid. Zona e akullit të detit rreth Antraktidës ka rritur një rekord të nivelit ullët me shkencëtarët që raportojnë se nuk kam parë kur një situatë kaq ekstreme më parë. Shkrirja e akullit pritet të tkuret edhe më shumë përpara se të përfundoj sezoni i shkrirjes së verës së këtij viti. Ndikimi i krizës klimatike në shkrirjen e akullit të detit në Arktik është i qartë në të dhënat që shtrihen në vitin 1979. Akulli i detit Antraktid ndryshon shumë më tepër nga viti në vit, gjë që e ka bërë më të vështirë për të parë një efekt nga ngrohja globale. Megjithatë, humbjet e arzakonshme të akullit të detit Antraktid në 6 vitet e fundit tregojnë se nivelet rekord të nxehtësisë tani në oqean dhe ndryshimet e lidhura me modelet e motit mund të nënkuptojnë se kriza klimatike më në fund po manifestohet në vëzhgimet. Shkencëtarët tashmë ishin shumë të shqetësuar për akullin e Antraktidës.